Përshëndetje të gjithve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Në këtë video do të përgatisim së bashku baklava të shpejt me fistëk. Është një baklava që ne e preferojmë shumë në familjen time. E përgatis gjithmonë kur duat të përgatisim baklava të shpejt, por sidomos në rastet kur duat të nderohen për para miqve dhe mysafirve, pasi më besoni që përgatitja e baklavas me fistëk është një ndër baklavat më të mira që do të provoni ndonjëherë. Këtë recetë do të përgatisim shpejt e shpejt me petë të gatshme, nëse dëshironi petët mund t'i hapni edhe vetë në shtëpi, por unë po e sjell këtë baklava si një baklava të orëve të fundit që mund t'a përgatisni para festës së Bajramit. Nëse keni miq dhe mysafir të papritur në shtëpi, mund të përgatisni këtë lloj ëmbëlsire dhe më besoni që keni për të ngelur shumë të kënaqur. Tani le të nisim pa humbur kohë me përgatitjen e recetës. Gjithashtu për përgatitjen e kësaj baklavaje, mos harrojmë që na duhet edhe sherbeti. Për sherbetin, unë kam përdorur 2 filxhan me sheqer dhe 2 filxhane gjysmë me ujë dhe pak lëng limoni. E vendosim sherbetin në zjarr mesatar dhe e lëmë që të zjejë derisa të fillojë sherbeti të trashet pak. Për këtë baklava, sherbeti na duhet pak më trash se sherbeti kur përgatisim baklava normale. Megjithatë, te pjesa e sherbetit do t'ua lëj ju në dorë, veproni si të keni dëshirë, pasi në familjen time kjo baklava preferohet me pak sherbet dhe që sherbeti të jetë i trash. Dhe pasi sherbeti është trashur aq sa ju e doni, e lini që të ftohet dhe ndërkohë përgatisim pjesën e baklavas. Është një baklava që nuk do shumë përbërës. Ju duhet vetëm një pako me petë të gatshme, rreth 300 gram me fistëk të shtypur ose të coptuar, dhe gjithashtu edhe 5 lugë gjelle me gjalp dhe 3 lugë gjelle me gjalp të shkrir ose të lyn, të cilat unë kam përzirë së bashku. Gjithashtu kam shtuar edhe 3 lugë gjelle me vaj tek masa e gjalpit. Për para se të nisim baklavan, do të hapim furrën në 180 gradë Celsius dhe do të lëmë që të nxehet. Dhe ne do të nisim tani me përgatitjen e baklavas. Procesin do të shikoni edhe vetë në video, një proces shumë i thjesht, me që të po u shpjegoj disa detaje. Do t'i marim petët, si që shikoni edhe në video, do t'i lëvim me një furç nga masa e gjalpi që kemi përgatitur. Petën e lëvim po thuajse komplet, por do t'a lëm pak pjesën e fundit pa lyer, pasi do t'a lëm më pas. Dhe tani do të hedhim me një lugë nga pak nga masa e fistëkve të coptuar. Dhe më pas, petën do t'a rrotullojmë duke e mbledhur në formën e një roleje. Dhe kur të mbërrini pothuajse tek pjesa e fundit, e luajmë pjesën e fundit me gjalpin e shkrir dhe tani petën e mbyllim, e përdredhim dhe e vendosim në tepsin të cilën e kemi luajmë më parë me pak gjalp. Kështu do të veproj me të gjitha petët që kemi përgatitur. Si që thash, petët mund t'i bëni vetë ose mund t'i blini të gatshme nëse dëshironi që të procesin t'a bëni shpejt e shpejt. Kjo është një baklava shumë e mirë edhe për të gjithë ju që nuk keni përgatitur asnjëherë baklava në shtëpinë tuaj, është një baklava ideale për fillestarët dhe va garantoj që ka një super shije në fund pasi baklavaja me fistëk është e veçantë. Ka një shije ndryshe nga baklavaja që përgatitet me arra, prandaj ua sugjeroj ta provoni dhe do të ngeleni shumë të kënaqur. Kote e fundit, kur përgatis baklava, më pëlqejnë që përveç gjalpit normal, të përdor edhe gjalp të shkrir ose gjalp të lyn, ose të lyn, si që quhet ndryshe, ose gjalp pure, të cilin unë e përgatis vetë në shtëpi, recetën e kam sjell ko më parë në kanal, këtu në YouTube, por nëse doni, këtë gjalpin e shkrir edhe mund të ablini të gatshëm,
Gjithashtu masës e gjalpit të shkrir i shtoj edhe pak vaj. Arsye se pse përdor edhe gjalp të shkrir për këtë recet ose të lyn, është fakti sepse ky lloj gjalpi i jep një shije shumë të mirë dhe një aromë fantastike baklavas. Kush e ka provuar në këtë mënyrë, do të mjaftë drejt, nëse ju akoma nuk e keni provuar, provojeni dhe do ta shikoni që vërtet baklavaja në fund fare ka një shije speciale. Kjo baklava është shumë e thjesht, ju procesin e shikoni vetë me video, ne kështu do të përsërisim të gjithë procesin derisa të mbushet tepsia plot. Për këtë baklava që do të shikoni në video, unë pothuajse kam përdorur gjysmën e pakos me petë gatshme. Dhe në fund fare, kur baklavan e kemi përfunduar, sipër e lyem me pak vaj, pra jo me gjalp, dhe tani baklavan e kemi gati ta fusim në furrë. Baklavan do t'a pjekim në 180 gradë Celsius për të paktën 20-25 minuta. Kjo baklava piqet shumë shpejt, megjithatë çdo gjë varet edhe nga furra juaj. Mund të ndodhë që furra juaj t'a pjekë më shpejt ose mund t'a pjekë më ngadalë dhe ndoshta do t'ju duhet kohë më gjatë për t'a pjekur baklavan. Rëndësi ka që në fund fare baklavaja këtë marrë dhe atë ngjyrën e bukur të pjekjes dhe kur mendoni që baklavaja është pjekur ashtu si që duhet, tani baklavan e heqim nga furra, e lëm pak që të ftohet, sa të dalë pak avulli nxehtë i furrës, po të doni për ta servirur në një pjatancë edhe më të bukur, mund ta ndryshoni tepsin. Tani është koha që baklavas t'i hedhim sherbetin. Si që thash edhe në fillim të videos, ne këtë lloj baklavaje preferoj me pak sherbet, prandaj un baklavan e kam zhvendosur në një tepsi tjetër, aty ku edhe do ta servir, dhe sipër i kam hedhur shumë pak sherbet. Sepse ne kështu e preferojmë në familjen time. Nëse dëshironi që baklavaja që keni përgatitur të ketë sherbet më tepër, mund t'ia shtoni të gjithë sherbetin që keni përgatitur, ose mund të përgatisni edhe më tepër sherbet nga sa kam përgatitur unë në këtë video. Më pas, baklavan mund ta lini të pushoj ose mund ta servirni direkt për miqtë dhe familjarët tuaj. Sipër, unë e kam servirur me pak fistëk të thërmuar, kjo është në dëshirën tuaj. Tani nuk na ngelet gjë tjetër, vetëse baklavan ta servirim për miqtë dhe familjarët tanë. Si dhe t'ju uroj të gjithë juve, gëzuar Bajramin, sa më shumë paqe dhe begati paqit në familje tuaja, u plotsofshin dhe u pranofshin të gjitha lutjet tuaja, unë ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në video në sotshme, bashkë do të dëgjojmë sërish në video në radhës, deri atëherë, Zoti ju begatoft të gjithëve.